Vajza do një gjë nuk kuptoj. O më çaga, ai nuk do afrohen apo. Edhe i veshin vetë të shkurtra dhe vinë gjithë ditën duke i shtypur. Po vetë ke vesh të shkurtër më i vogël. Po vishë më fort i gjatë tak. Ajo e veshi të shkurtër nuk mendoj se do kërcente ke stopi. Deri ke kupa në gjë rrugë. Unë gjithë ditën do ja bëj kështu. Ah, bravo. Unë gjithë ditën do ja bëj kështu. Ul poshtë ngri lart në shpërë në siklet i mop. Tashi nuk e di ti Alba, kam një letër që në fakt më pyet nëse ta lexoj emrin. E ka emrin Pal Gjelaj. E njeh Palin? Që është kjo jo që thuti për Palin, nuk e një që Pal Gjelaj dhe. Pali në 2006, në nërdi, bleu një qifte superpost. O, ta këzoj, superpost. Po, edhe e kishe me leje me tana në regull bukur. Po. E ditë e për gjuheti aty një lagun të vajines. Po. Mi po ta shërë blaku gjuheti. Ne i rosë, ne i shapë, ne i bopë. Një ditë del quni se ka dy quna. Njani me qifte, njani me kalamat e rritat me herat tje. Po. Do gjuhetar peshku që ishën atje, dëshin mi marë rritat qunit. Mi avjel. Po, mi avjel. Djali që kishte çifte ndoi gjunajër për ti trem gjetar. Djali. Po. Apo jo, për ti trem. A ti mrin policia? Çohet në kam policia lesh. O zot i madh. Pritë zot rrezikun i thon. Bravo i thot, si gjundi me armën, i mori armën pa me pumë mas. Ai kishte me leje armën. Po me leje, po jo pa pse gjyti djali. Mas funit gjyti me nosin. Po thoshte pash i rros, ta hëng gjytën ajo. Nëse. Mas ka kohë gjyti me nosin Alba. Ti kthen çiftin palit. Po. Bukur fort. I kthyn vetëm dy fishek. Ja. Sot e kësaj dite jam duke kërkuar komisariat në Lezhës ku drejgjin e lame. Po, ka humb çiftja. Ka humb çiftja po një nga saçmet. Ka humb çiftja, çiftja. Nuk e vjen ti. Një metër gjys çifte ka humb si humb. Po, nuk e di. Mori. Urdha. Ja, ja duke kërkuar jemi tha. Çiftën. Po, po çiftën, çiftën. Do ta gjem, do ta bi, bukur. Jo çift burrë gru, çifte, çifte, çifte më çifjun prap. Shiko pak ande Alba, Enca shiko pak ande mos ka një çifte. Po superposti është një alame çifte, s'u. Atëre cen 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 nuk ka. Po shihni më poshtë dollapeve, poshtë divaneve, ku e keni futur atë çift? Shiveni në shtëpi, ku pale ku duhet me në shtëpi ajo, se s'ka mundsi. Ne çum daje, ku t'ja keni dhonë çse. Dini pa kapin e bardh. U drejtova emisionin sot. U drejtova për një padrejtë që më është bën. Çfarë padrejtë? Në vitin 2006 unë bëna një leje çifte, çifte superposte 2 muajçe. Në vitin 2011 djali më merr armën e gjatë, shkon me gjua rosa. Gjatë të gjua rosa, tash djali tjetër i të të gjua peshk, peshkatar i marrin rrjetat. Ky për me trem gjua hava e nërë. Pa, si vazhdim, lejmë në policinë, policinë vjetë e shpia. Lypin për armë, unë faqë që jo bje vetë, nëse më gjelë e jam e i burë që i mojë fjallin, o faktikisht e mojëta. Then put your gun down and we'll talk! After you, buddy. Si vazhdim atërë, vazhdum seancat gjysore. Kryjave... Seancat për qëfar i vazhdova? Për armën e gjahut. Për drejtën time, për me marë armën e gjahut. U banë shumë gjyqje. Kam shkuat 3 vjetë gjutë, kështu, në për gjukata. Qëfar vendosë? Ju thatë që keni më shumë se 3 vite që u deshtë alakatë që në për gjukatë? Fitova gjyqjin. Fitova gjyqjin? Fitova gjyqjin, shkuat në komisariat. Kër shkuat në komisariat me marë armën, arma nuk gjinët. U shkuash? Po. Joshtë një magazin tjetër, s'kam lënë shef, as drejtor policijet, a shef komisariatit, shef krim me shpakap. Të kam munguar gjatë gjithë kësaj periudhe? Me hëndë drejtë kam kaluar shumë stresi. Ja, për shemë më mramë, që shën 2.20, s'kam fitë ma. Po pëse? Si po më shumë kje punë, ma shumë, menoj gjithë mund të keqen. Aja bleja 320.000 lek, po e më kanë lek e mëgaja. Në atërë 320.000 lek kanë qenë si 3.200.000 sot? Po, armen e përduasha për qef, në gjuti, në lagunin vajnë, unë kam 7 hektar tokë me kushrin. Edhe gjuaja atje? Po, gjushim. Qfar gjuaja? Gjushim nej rose, nej bajzë. Si tona, kopëtan, se qiftja është armë sportive. Ma shumë për qef.
Tani, digjo. Vërtet çka? Mos u fikso mas asaj çifte. Po që i e fiksu kot. I ka pëlqyer ai policit diku dhe e ka marr. Jo, se thonë kam dhënë 2006-ën 320 mijë lekë. Po çka janë 320 mijë lekë për 2006-ën që kot? Ty mund të kishin marrë dhe çunit, kishte hum çunit. Prandaj. Mos e vrit çuji, jo. Fatikisht. Çka ke trudi? Trafikët pas alla. I rasit fikë trudi. Trudi. O nona, o ju bote. Si mund të humbasi në një komisariat policie çiftja? Atëherë çiko, ideja është. Ajo merret me proces verbal skë. Jo, ideja është që tishin 97 dhe janë ndjek dokumentat. 2006. Digje dokumentat, po s'digje çiftja mi nona që hekur. Jo. Un lart qof bëj kështu, Alba bëj kështu, Enca bëj kështu, Enca kështu bëj kështu. Lart qof. Them ajo çifte mund të ketë përdorur në një prit, mund të ketë vrarë dikë. Dhe shet diku. Po. Kupton? E gjet nesër. E gjet nesër thën palit. Hajde palit. Ja qof gurit e malit. Hajde palit. A ke dalë në pritje e ke vrafi? Jo, më pas për zotin e kam pas. Ditën jo, komisariat. Ta bojnë pyetjen direkt 2008-ën, ke vra? E mendohesh ti. Atëherë. Në fakt vajtë më interesuam te kancelaria e gjykatës. Se problemi është që si është puna e gjyqit, mos si besojmë vetëm palit. Po. Edhe kancelaria thotë po. Po ne nuk majmë çifte. Ne majmë vetëm vendime. Vendime, çiftën e ka komisaria. Ne jeni pak kancelaren. Atëherë, mas ju vumë në djeni të problematikës zotit Pal Gjelaj, nga verifikimi dosis që ndodhët në arkivin e gjukatës, rezulton që është dhe një vendim ku t'i kthehen arma gjallë bashkë me dokumentacionet përkatëse, dhe në këtë dosje ndodhët një proces verbal i datës 5-2015, i nënshkruar nga prokurori Gjergj Rudi, kancelarja më përparshme dhe kryesekretari më përparshëm, dhe nga vetë zoti Martin Gjelaj, Pal Martin Gjelaj, ku ja dhën leja armës dhe dokumentat që i përkasin këti personi. Ndërkohë, sa i takon armës, armët nuk mbahen në gjukatë, armët mbahen në komisariatin e policisë dhe duhet komisariatit i kthejnë armën në bazë të urdhrit që lëshon prokurori. Prokurori e ka lëshu një urdhër, se në të kundërt ne nuk do t'i jepnim dokumentat përkasi, kështu që ngër që nuk shëndron as te gjukata as te prokuroria, do të thonë, vendimi nga ne është ekzekutuar, urdhri i prokurorit ka ardhur. Personi vetë Pal Gjelaj i ka marrë dokumentat, ndërkohë që arma ndodhet në komisariatin e policisë. Do të thonë është komisariati i cili nuk jep qytetarët armën dhe nuk zbaton vendimin e prokurorit. Tani arma është atje, më gjatë nuk e di, do të bisnim vetë ata. Ashtu është, më ashtu është. Çaga. Ku ka gjykata me maj çifte ndollap? E ma policia. E ma policia. Vajtëm... Tashi pse ka qëllu ndollapi me brym poshtë e karaci? Vajtëm në polici. Doli zëdhëncia, më thëmë policia, institucioni, shumë mirë tash që na dhanë letrat, çmërkuren. Nesër do na japin përgjigje. Ose do ta prodhojmë nga fillimi. Do na japin përgjigje. Do zoti e kanë gjetë. Dgjoj përgjigje që na ka humbë apo do na kthejë çiftja, se ne duam çiftën. I Alba sa. Pali nuk ka nevojë për një përgjigje nga policia, na ka humbë. Pali jo, do çiftën. Një sekond. Një sekond. Ose të paktën jepi një fik, një biçak për rast. Po një sekond, të lutem, tash se ka ca momente që duhet të ndanësh mirë. Na falni motor se po flasim për çiftën. Po, bravo. Afro, më rëti i shoku, afro, se qiftet dhe juve interesojnë. Me këtë shoku kanë bëhu shtrinun. Ne, për gjusit e qiftet dhe. Atere, Pali i interesohet për dit. Edhe policia e lejës ta, po, era parë. Një më falë, po... tashi, policia e lejës është, i ka minimumi 50 policë? Po, i ka. Kishë ishti nga 2000 legjit, i kishë ble Pali të qiftet dhe. Jo, super ja. Post automatike, shtreng, ja, shtreng, shtreng, shtreng. Ja, dhe super postin Baikal Rus, ka që ka pas. Fishek, shtreng, ja, ja mori një tjetrit, a japi ty. Ati tjetëri di marrë një abe një tjetëri, po. Edhe në fund jetës në lesh dhe jetë njani që ka e qiftë të mangët. Dini një pak. E gjepin ka e qiftë të vjetër me amor, policia. Jo, për se, për shkove ti në lesh. E hapesh një gjuna jërë të amoren. Majnë shpi. Po paguj dëmin edhe vi prapë e marrë qiftë të dëmën. Ja, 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 ndi që pak. Në rego, atë e unë dhe më japësh pak të dënët e personit, e duhet të marrë të dhënat, datën, gjajnë ku ka ndodhë, kupton që të interesohen të personat kush e ka pasur si qështje, si qështje, të interesohen që fa është bërë me të dhe të këthej përgjigje. Prej më shumë se 5 orësh më deshte prisja lidhur me rastin e zotit Gjelaj, nëse mund të kemi një reagim se ku është arma ati dhe përse nuk i dorëzohet këtij zotërie në një kohë që ka një vendim gjykate që detyron të policit i kthejë armën zotërisë. Edhe pse ka më shumë se 5 orë, nga zëdhënësia e këtij institucioni jemi mbajtur ping-pong se nga momenti në moment mund të kemi një përgjigje. Ka kaluar 5 orë, asgjë deri më tani. Kjo do të thotë që arma flet diku. Mendojini vetë se ku mund të jetë.
Nëse edhe që mërkur presë për gjinje nga komisariat e policisë, lezë, bugër, që ba qiftja e palin. Superfosi. Mos u fikso, qiftja ka humbë. Jo, ajo do thotë qiftja ka humbi. Qiftja mund tjetë në një dollap atje ku ma pistoletën dhe i. I shefi komisariatës e nën krye komisari. E qatë ka i ga i dhe e galon qiftën dollap. E ka arrua tjerë, më dhejnë, o, po, i thotë e kini në Finland, ben qko e mere, bugër. Se s'ka se si, ore, o plake, shumë e ronë. Të tu mi qifti në komisariat policie, mërë, këpëton që do me... Mështarë ma jote, më identifikohë është ti ma... Po, mje përveç asaj në polici, si mundë policia që të mbronë... Ta shti mos u habitë se në polici kanë humë njerës, nuk po humë kanë qifti. I, nesër, jo, nuk para gjykoj policin, pres nesër përgjigjen e komisariatit policis që arë këtë lejës. Ore, në qofë se nuk e keni, shtini, legët, dini i trejë, mundu qafë sendës. Ja, ja, ja. Po nuk është vlerë monetarë, është arma vetë më... Jo, jo, po si, po duhet që registru leja se ka matë numër qësie. Deli ka u bojës dikuane me qiftën e pali tu. Për, bravo, deli në qafë muzinës, edhe i qëllon makinave që përshkën gocat në Saram me Boplash. Ba, ba, dy e... Flak qiftën. Flak qiftën. Arrestohet pali në të njëjtën orë në lejës. E, natën e mirë dhe përshëndetje. Natën e mirë dashurit. Sidin e nëse mbrëma, friti. Flonza. Onza. Young money, young money, young money, young money. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla-la-la. Drink. Swalla-la-la. Swalla-la-la. Swalla-la-la.